Largimi i avokatit Benen Emerson nga ekipi mbrojtësi i shkretarit të kuvendit Kadri Veseli, i cili po gjykohet në Hakë, ka nxitur reagime të shumta, derisa dyshimet e para janë se është larguar për shkaqe financiare. Përfaqësues të veteranëve të UÇK-s, politikanë dhe analistë kanë drejtuar gishtin nga qeveria Kurti. Ata kanë akuzuar ekzekutivin se në mënyrë të qëllimshme po i redukton fondet për mbrojtjen e ishkrerëve të UÇK-s në Hagë. Në këtë mënyrë kanë thënë ata, qeveria po ja bën argati servisë. Ushtruesit e tyre si kryetarit të OVL UÇK-s Faton Klinaku ka bërë me dije se me reduktimin e fondeve për ishkrerët e UÇK-s qeveria Kosovës po i ndihmon të keqës dhe po dobson mbrojtjen. Pas largimit të avokatit kryesor të Hashim Thaçit, sot që nga larguar dhe avokati kryesor Kadri Veselit, largimi i tyre për mungesë të fondeve është lajm i mirë për kundërshtarët e UÇK-s, Serbinë dhe gjykatën speciale. Ata që po reduktojnë apo ndalojnë këto fonde janë duke i shërbyer së keqës. Por pavarësisht kundërshtarëve të lirisë, le të kuptohet se pushtuesi nuk mund të kthehet më, ka shkruar në profilin e tij në Facebook, edhe më jashtë përkaqën ish komandanti i UÇK-s Zafir Berisha, ai ka thënë se qeveria Kurti për karburante po harxhon 3 milionë euro, ndërsa për mbrojtjen e ishkrerëve të UÇK-s po redukton fondet.